Nuk kam luftë me çizme? PS dhe LSI ulin armët, mbërrin festa e papritur në zyrën e Kryemadhit. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim duket se kanë vendosur të bëjnë paqe dhe të festojnë së bashku 31 vjetorin e mashtrancës nesër në Selin Ros. Në Selin e LSI së drejtuar nga Monika Kryemadhi kanë bërritur ftesa për t'ju bashkuar ditëlindjes së 31 të Selis Ros. Burime bëjnë me dije se në ftesë është ftuar dhe zonja Kryemadhi. Të dielën në orën 19:00, socialistët do të organizojnë një pritje në oborin e kësaj force politike.